Ja, hon är bystory en person. Mm. Tisbön. Bystory. Ja. Jag har svarat bystory. Jag är på Dejak Team på Instagram. Se po po diskutonim sot në pak kohë të lirë që kishim që ne humbasim shpesh herë dhe nuk jemi aktiv në Instagram. Dhe njerëzit thon ku humbën këta, ku është dukur. Në Instagram është dukesh. Po mos thjesht në Instagram është dukesh, pavarësisht se bën gjëra të mëdha. Gjëra të mëdha, të vogla janë, të vogla shumë. Dhe këto gjëra të vogla që po merrim. Shpirti. Do jemi më aktiv. Çka aktiv tash? Thuaj një gjë të bukur që të vlej storyt pak të. Kaloni në Instagramin tim për të parë të saj që atë pukra. Ja, bëri reklamën betes. Jo, me jo, s'ka nevoj. Beqara, bëni qef për njerëz. Merini me Instagram, këtë bëni qef, vazhdojmë. Aja, ka që këshu. Instagram, këtë bëni qef, vazhdojmë. Aja, ka që këshu.